Disa çështje të ndryshme konferenca të shitë që një fat ole po kosho në zgjidh gjithë këto ide të kënjshun. Po Roma, Roma ide të kënjshun. Roma ka ditë edhe open Ballkana me propozu, po ja ka huç fare. Ai ka ditë me bëu edhe punë të mia, normalisht, po shtetin e tij. Ja mendova vash për Kosovën. Konferenca Kosovë të San. Konferenca ndërkombëtare zakonisht bën pjesë ku ka një krizë të madhe, jo vetëm politike, por edhe ushtarake, ne kemi pas raste në përbot ku ka pas krizë madhe do zhdash zgjidhje përmes konferencave, rasti i Kosovës, Rambuje, Daytonik shumë i radh. Por kjo ka kuptim, do të kishte kuptim një konferencë ndërkombëtare në rast se këto veprime ndodhin të përsëritura rasonë të rrezikohet jetë qytetarëve, jetë policisë secilat atje, dhe në farforme duke shfryzu NATO-ja këtë pjesën e rrezikut 2-4-4 merr në kontroll komplet pjesën e veriut, e shndron në protektorat, e kthen vitin 2000 dhe që aty duhesh me hi me dialogu, që është skenari më i keq për Kosovën, kur un po e them. Kur ti duhet të rrojë dimension me e shpreh vullnetin për dialog. Po e them edhe këto, sepse nuk bën me dikuru. Me shpreh vullnetin e mos me zbatuar nuk bën, nuk bën, nuk kuptoj këto. Gambre, o nuk ka marrëveshje se s'ka çfarë zbatuar në Ali. Vullneti politik shpreh ty zbatuar marrëveshje. Cila marrëveshje? Edhe mendoj që s'është marrëveshje. Çfarë marrëveshje bre? Ku është marrëveshje? Unë këtu s'muj me diskutu, sinqerisht. Një marrëveshje ekziston në Gjisumë me personin zyrtar Bashkimit Evropian, cilin zoti Reja Pepana, që po bashkuhet me pushtetin. U tash po di po çka po thotë. Tash ti, skenari më keq që më shumë është kjo. Titulli marrëveshje, mama, ma fida. Po mos është marrëveshje. Apo ty? Po, okay. Po për mua sonë nuk është në shkrim. Unë pesar po them. Ama po më bëni analizë, duhet më pas do fakte. Jo, më han punë tek, nuk më thonë. Po ja fakte, pse s'është marrëveshje? Po ja fakte sepse jo, jo, marrëveshje. Jo, absolutisht, u bëhet kallëzë që aty është një pajtim. Për tu pajtu për me vazhdu. Këta s'po pajtohen. Mirë, kur se kam me drejtë që si pas juve... Por veç e mbyla. Kanë gjithë që s'ka ma veshja... Mbyla, e mbyla, kushtim. Druaj që ti ruhemi ide se këthimit në vitin 2000. Kanë marrë obligime për marveqje... Mos të shëndojë veriju në zonë për të janë në komptar, ku di të rohëm me shku drejt një konferencë në komptar, është me përmen ti me e zidhë. Roma, Roma, Roma e ka përmendu si ide kreative. Por vëtëm në situatë tiju vjenë konferencë. Jo ma u që të shtetit shqiptar për gjithë shqiptarët u pajtohen me këtë. Mirpo Roma, a pajtohet jo se do jove gabime. Roma, ove, ove, falje ke hu. Roma, se ke hu Roma. Roma, Roma, mos pore për gjithë shqiptarët. Për Roma mas pore do të kenë pak ish koptore ka pas këtë obligim se Roma. Kërkesë Serbis më i thon bënja një asociacion shqiptarëve në Lugin atje. Në Vexhaj. Nuk e ka më këtë obligim. Ju po ju po po dini në ligë të ikë. Idenë e kosovarizmit. Ide jo aty vetëm të